Mëngjesi të dashur dashamirës të faqes time. Edhe sot bëm një gopë peshk pelagjik. Pesha është 35 kg, është më e madhja që kam marrë, rekord personal. Edhe ata ngrëm çik tani ta shikojmë. Ja dhe, ja dhe delfini i gjirit. Armandua. Pesca super Armando fine tutto, ciao alla prossima. Ja ku është bestia, është qëlluar jo mirë, po shumë mirë fare. Luftuam çik për ta nxjerr, po ky është rekordi im personal, 35 kg gopë. Ose riçol, si i thonë italianët. Amberjack amerikanët. Tani kaq dimë ne, kaq u themi.